Ishi penduar i drejtësisë Klevi Salla u cilësua fajtor nga apeli posaçëm për pjesëmarrje në vrasjen e vëllezërve Viktor e Besmir Haxhia, si dhe dy miqve të tyre Dorian Shkoza e Angelo Avdia në 2020 në Durrës dhe dënuar me 25 vite burgim. Apeli vendosi ta lehtësoj pozitën e tij duke i pushuar akuzën e krimit të kushteve për të kryer vrasje. Alla ishte i pari që u rrëfye për 4 vrasjet, por më vonë u zbulua se ai nuk kishte treguar të vërtetën, ndaj u hoq statusi i bashkëpunëtorit të drejtësisë. Kjo për faktin se kishte fshehur emrin e vrasësit me pagesë Nureddin Dumani dhe të urdhëruesit të vrasjeve Erion Alibej, ndërsa implikonte të shumë kërkuarin Taloçela. Dy të panderurit e tjerë, Besjan Gjigja e Enverdiva, u dënuan përkasisht me 65 vite burgim, ndërsa për Altin Ndoci mbeti në fuqi pafajësia, por ai vijon të mbahet në paraburgim për shkak të akuzave të tjera për vrasje. Ekzekutimi i dy vëllezërve Haxhiaj dhe miqve të tyre Dorian Shkoza e Angelo Avdia u urdhërua nga Erion Alibej, i njohur si Krimi. Ai vuri në shenjestër të gjithë personat që i konsideronte përgjegjës për vrasjen e vëllait të tij Endrit Alibej, i njohur si Tarzani, në atë që njihet si masakra e Bradasheshi dhjetorin e 2018-s. Në të njëjtën ngjarje u vra edhe gjaxhai i tij Arben Dylçeri dhe një shtetas turk. Alibej bashkëpunoi me vrasësi me pagesë Nureddin Dumani dhe ekzekutoi një nga një të gjithë kundërshtarët. Në përplasje me grupin kriminal kundërshtar të drejtuar nga France Haidar Qopja, Erion Alibej ka humbur disa nga të afërmit e tij, por edhe anëtar të grupit.